Ndërkohë do të flasim për këngëtarin Erik Elloshi, i cili është shprehur shpesh i revoltuar me këngëtarët e rinj pas një talent që kanë pushtuar industrinë muzikore. I ftuar së fundmi në një intervistë në emisionin ABC-ja e pasdites, ai tha se shumë këngëtarëve të famshëm u bën hapur vjedhje dhe asnjëri nuk flet për këtë. Eriku tregoi se ka shumë këngëtarë të rinj me vetëm dy këngë që këndojnë në lokale të ndryshme dhe përfitojnë në kurriz të emrave të mëdhenj. Vjen dikush del nga hiçi dhe merr një çmim më të lartë si sa ne dhe këndon dy këngë që nuk janë as këngë, por më fal për shprehjen, janë bastarde komplet dhe në fund këngën e Valbonës Aurelës të Angeles të Mijët. Në bazë të kësaj, kjo është një vjedhje e hapur dhe asnjë nga ne nuk ndihet. Ai shkon, fiton në kurrizin ton, thot kështu Erik Dhoshi, por mund të bësh covera, por nuk fiton dot. Kur merren të drejtet autoriale në YouTube, lekët i kalojnë atij që ka bërë këngën dhe jo atij që bën coverin. Kur dikush nuk vlem për këtë gjë, atëherë unë bëhem shumë nervoz, u shpreh kështu Erik Dhoshi përgjatë intervistës. Më herë kujtojmë që këngëtari ju bëri thirrje të gjithë këngëtarëve në emër që të mos shkojnë për të performuar në vendet ku performojnë edhe këta këngëtarë të rinj që sipas ti janë hajdut dhe asgjë më tepër. Një deklaratë e ashpër në fakt nga artisti Erik Dhoshi.